Kryeministri Rama e ka humbur fare, e ka humbur argumentin, ka humbur qetësinë, ka humbur logjikën, ka humbur realitetin. Deklaroi ditën e sotme se përgjegjës për shëndetësinë që është këtu ku është, ku thret Qameti, janë mjekët se nuk vizitojnë moshën e tretë e këta, pra gjyshërit tanë, kanë dalë në protest në shenjë revolte. Po a ka njeri që e ha këtë? Sepse të vërtetën e din të gjithë dhe sa do të mundohesh të bësh propagandë, nuk do e tjetërsosh dot. Sepse gjyshërit tanë e din fare mirë se kur shkojnë tek poliklinikat për të bërë vizita tek mjeku i familjes, marrin analizat për t'i bërë dhe data e parë që u del pas 1 muaji ose 1 muaj e gjysmë. Janë të sëmurë kronik me sëmundje të cilat do duhet bëjnë analizat për të parë si janë parametrat e tyre të gjakut e nuk i bëjnë dot se nuk bëhen analizat. E përpasoj shkojnë tek privati për t'i bërë atje duke paguar para nga pensioni i tyre ose duke u marrë fëmijëve të tyre. Sikundër pastaj janë pensionist apo gjyshër apo edhe pacientë të tjerë të moshave nga më të vogla deri tek më të mëdhat, të cilat nuk bëjnë dot një skaner, shkojnë tek privati, e kanë një situatë të caktuar që duhet ta bëjnë, u del data pas 4 muajsh, pas 5 muajsh, dhe çfarë bëjnë? Shkojnë tek privati, paguajnë atje. Aty nuk e përballon pensioni, skanerin, u a bëjnë fëmijët e tyre. Apo pacient të cilët kërkojnë të bëjnë rezonancën, e njëjta gjë. Kryeministri ka thënë që nuk presin në Shqipëri si kundër ndodh jashtë, e ka një deklaratë publike tek Opinioni, kur në fakt në Shqipëri presin 4-5 muaj për të bërë skanerin apo rezonancën. A e kanë fajin mjekët që spitalet janë pa ilaçe, ora nuk kanë serum. Shkojnë pacientët në farmaci për të blerë serume në urgjenca. Në Shkodër, në Elbasan, në Korçë, në Vlorë, nuk ka antibiotik, shkojnë pacientët të blejnë antibiotik në farmaci, në mes natës, në mes të ditës. Nuk ka shiringa në Korçë, nuk ka pasur, nuk e di tani kanë ardhur apo jo, vigona, alkool në QSUT. Pra janë gjërat më elementare. Kjo grua në mosh, një gjyshe, den protest sepse është e fyer. Dhe fyrja është fjalë e lehtë në fakt. Sepse fyrja është një herë. Ky është një poshtrim. Poshtrimin më të madh pacientëve shqiptarë ua keni bërë ju, zoti kryeministër. Nuk ka mjek në botë të poshtroj pacientët nëse sistemin, nëse shteti ekziston. Sepse që mjekët u marrin para pacientëve, nuk shkojnë orarin e punës e tjerë, vjen si pasojë e jo kokës tyre, por e këtij sistemi që ju keni krijuar, ndërtuar në 4 mandate. Jo pak, se ju po flisni sikur keni ardhur dje në qeveri, edhe sot keni marrë pushtetin dhe po tregoni problematikat. 4 mandate në pushtet. Dhe dilni sot dhe thoni që mjekët poshtrojnë pacientët. Po poshtruesi më i madh i pacientëve jeni ju, që keni lënë onkologjikun pa ilaçe. Sot që flasim në onkologjik nuk ka ilaçe, ka mungesa medikamentesh. Sot në onkologjik gratë të cilat vuajnë nga kanceri ginekologjik nuk trajtohen. Presin në shtëpi të rikthehet kanceri përsëri se nuk kanë para për të shkuar jashtë shtetit për t'u trajtuar. Nuk bëjnë dot PET skanin pacientët të cilët vuajnë nga kanceri. Ata të cilët kanë para ikin jashtë vendit, paguajnë tek privati. Ata që nuk kanë rrinë në shtëpi, se nuk kanë para si t'ja bëjnë, se ju në vend që të blenit PET skanin e brakiterapin ndërtuat kopshtin Eden me paratë e taksave të shqiptarëve. Çfarë ju duhet ju kopshti Eden? Për çfarë i duhet shqiptarëve kopshti Eden? Për çfarë i duhet sot kopshti Eden? Është vetëm për shkak të hormoneve tuaja. Ju tek juve një ditë dhe donit kopshtin e parajsës në kryeministri. Pastaj kalojmë tek neurologjia. Trombektomia nuk bëhet në QSUT. Pacientët ose paralizohen ose vdesin në mungesë të trombektomisë, arteriografisë. Bëhet tek privati, duhet të kesh 35.000 euro, nuk bëhet në shtet, në QSUT. Dhe kjo është kriminal, është më shumë se sa poshtrim. Nëse ju thoni që ata mjekët që nuk vinë në orar i poshtrojnë pacientët, ju i vrisni, se ju keni në dorë të rregulloni këto shërbime. Pacientët të cilët janë tek francezi kanë 3.000 veta në radhë atje për të bërë lentet, se një vit e gjysmë nuk quhet lentet në spital. Dhe ata pacientët të cilët janë në radhë prej një viti
kanë rrezikuar të humbasin në mënyrë graduale shikimin në mos e kanë humbur. Të tjerët i kanë çuar prindërit e tyre në klinika private. Kardiokirurgji nuk e hapni, duhet të kishte një vit e hapur në punë. Dhe sorollaten pacientët presin në radhë se nuk ka salla operacioni, thonë aty, e për këtë arsye krijohet radha, u marrin para në dorë, i çojnë tek privati. 30 vende ka reanimacioni i QSUT-s, reanimacioni qendror. Duhet vdesi një që të hyjë i tjetri, ose vdes ky tjetri në radhë për të pritur. Shkoni tek psikiatria, shikoni urgjencën e psikiatrisë. Një dhomë e vogël aty me një krevat. QSUT-ja, qendër universitare, ka urgjencë psikiatrie, një dhomë me një krevat. Doni pastaj të shkoni tek urgjenca, nuk ka vende për pacientët të cilët duhet vinë të shtrohen, as në pavione, por edhe në urgjencë. Hynë pacientët në operacion, dalin nga operacioni dhe rrinë në për koridore. Se nuk ka vende, nuk ka vende në për dhomat që keni ndërtuar atë spitalin qendror aty. Dhe në vend që të bëni një spital tjetër, një godinë gjigande, ndërtoni hotele dhe parkingje. A thua kjo është kërkesa e pacientëve? Të gjejnë vend për të parkuar dhe hotel për të fjetur, ndërkohë që nuk kanë shërbim, nuk kanë ku të shtrohen, nuk kanë ku marrin trajtim në spital? Dhe s'mundeni sot pas 4 mandatesh t'ja vini fajin mjekëve. A e shikoni të nderuar mjek? Në momentin e parë ju jeni fajtorët, sepse ju duhet të ngriheni, ashtu siç kanë bërë në Slovaki, përpara gati 10 vitesh, 2400 mjek dhanë dorëheqjet në mënyrë të unifikuar dhe i kërkuan shtetit aty që të plotësonte kushtet, si rrogat, si pajisjet mjekësore, si spitalet për t'i ndërtuar. Dhe qeveria atje i bëri, por duhet jeni bashk. Po nuk shet bashk, nuk keni për të bërë asnjë gjë. Nuk kanë se si ju zëvendësojnë. Nuk kanë se si ju heqin nga puna, se s'kan, nuk kanë, ju e dini. Kërkoni të drejtat tuaja tek shteti, jo tek pacienti i varfër dhe fukara aty që do duhet shes viçin, tokën, delet, lopën për të paguar operacionin apo nuk e di se çfarë. Dhe kërkojeni tek aty përgjegjësinë. A ju lë pa ilaçe, pa pajisje? A ju lë pa krevat? A ju lë pa analiza? Se ju e dini fare mirë që pas datës 20 për sa kohë nuk keni bërë analizat për pacientët. Edhe urgjentët nuk ka kanë bërë, përveç ato rutinë. Reagoni se s'është normale gjitha kjo. Do ju bëj fajtor juve me propagandën e tij. Reagoni, mos u bëni pjesë e fajit sepse ai pacienti pastaj do vit kërkoj llogari tek ju.